ideja më e madhe që mund të prek një familje. Ju përshëndes nga emisioni Historia ime në televizionin Klan, ora është 12:30, nga jana në të premte jemi bashkë. Natyrisht kemi devijuar fokus duke nisur që nga data 9 mars, sepse ka qenë koronavirusi dhe vazhdon të jetë koronavirusi kryefjala e jetëve tona. Natyrisht që dhe emisioni joni është dedikuar pikërisht të pandemisë dhe epidemisë së COVID-19 në vendin tonë. Do të cillim sot një histori e cila na tregon se tashmë duhet të mësohemi të bashkëtojmë me këtë virus. Do të cilin në fakt një histori shumë të fortë, mbijetese. Janë dy persona, nën e birë, të cilët ja kanë dalë sëmundjes me Covid. Ai është 68 vjeçar, ndërsa nëna e tij është mbi 84 vjeç. Ka qenë një ndër lajmet më të bujshme, të cilat kanë mbushur faqet e gazetave, titujt e edicioneve të lajmeve. Por ditën e sotme ne do të kemi një intervistë pikërisht me Kastriot Agalliun, është 68 vjeçari nga Patosi, i cili arriti të mbijetoj dhe t'ja dalë COVID-19-s. Kastriot, të përshëndes. Përshëndetje. Si jeni njerë? Dukeni shumë mirë, dukeni me shëndet të plotë. Si jeni, si ndjeni? Mirë. Ka marrë që i vetëm. Po nëna, 84 vjeç është sa, apo më shumë se? Edhe nëna mirët. Mirë, mbahet. Mbahet, po ja kemi problem se duam televizin, pa me post, nga dhe jo të dalë. E qartë, është situata tani në fakt. Megjithatë le ta nisim nga fillimi. Kastriot, ti ka ardhur nga Bologna në mos gaboj në datën 3 mars për të festuar ditëlindjen e nënës tënde. Po. Dhe që këtu çfarë ndodhi më tej? Më trego pak historinë dhe si u ekzaminove që ishe me Covid. Unë kam marrë në datën 3 mars, kam marrë me avionin e linjë Bologna-Rinos. 2:20 jemi nisur nga Bologna, në 3:30 ishim këtu 4 panqerek në Rinos. Po. Aty na matëm me ato temperaturat i ka rregull, 36 e kishëm. Kur zbritën avionin. Po. Një panë avionin zbrita, vetëm unë isha me maskë, edhe një djalë tjetër, në avion. Po. Sa për djeni në Bologna, se ne ishim lajme të për natë, nuk isha arritur virusi akoma në Bologna. E qartë. Po, me i atë, unë e mora maskën në farmacia tjere, u pa isa me dhe. Po. E nëse eran të nena, aty ishe të vëllaj që kam në Greqi, dyve atë vëllam e kam edhe sëmur. Më i ka dalë me kancer femër, bën terapi, fizioterapi. Më vjen keq. Po. Këtu kështë arë për një certifikat që ja kërkojnë atje në korpus kohërës. Ishte vëllaj me nusën, dhe ndri me gjithë qupën që kam në lejsh, me festuam atë në shtëpi. Po. Kupton? Po. Uj pikën njërë në punë e tyre, në data 10-11, në data 10, iku nga im do ikte për në Sarant, ikte për Korfuz. E përshora dhe në qëtë uja, aty jemi ullu me i lokal, pim kafe, mirë po unë, isha dhe me djerës, piva një kotuj me akull, kupton? Po, kishe temperaturë, qëfar ndjeje? Jo, aty ajo më dha akull, si duket, se isha me djerës, më dha një kështu në gjoks, se unë jam, edhe jo perua, kam për 3 vena, pi ilaçe për zemër. Po. Ka e më vonë, masaj, mbas operimi më dole dhe diabeti, kupton edhe... Pra, ndodheshe atje, nuk ndiheshe mirë, pive një gotuj të ftohtë, dhe çfarë ndodhi pastaj? Më vonë në darkë, kur vi, unë përcola vuan vite e nena, aty i thashë mëj, po pëndam ka koka i thashë, po më dhe mi shqit gryp të i thashë unë. Kene të edhe metër, kam tha, jo, e mata unë, ne kësham 37 e gjysh, që 30. Po. E 6 vija, e 7 vija, kupton? Të mërsmen, dëgjoj të unë në televizor, të Klanit, pa vdekën një grona dorë, si thoshte 73 vjeçari, që ka ardhur në filan datë. Unë të them të drejtën, kur të rema aty, thash unë, se kjo pas ka rogëtuar me avionin që ka marrë unë. E kupton? Keni qenë në të njëjtën linjë, po. Mora 127 në telefon, i thëmë, ku qëndron puna. Jo, ja tregova si ta tregova ty.
Po, Jo qartë. ka gjatë. Po. Ka marrë me Itali edhe po u trema që në fakt i thash se kështu ajo gruaja që ka vdekur në avion ka udhëtuar pak me të njëjtin avion. Mirë dha aty dha rritha mos lëvizje, po thashun se dje që 127 ishte ajo Tirana, ja të pirë këtu. E kuptoj. Mirë ambulanca më merr, iki me shikon mori për në Tiranë, ku veti dhe? Tiranë dhe, pse i dhe, unë djetë në bje. Jo, dhe i së murdi dhe i. Qartë, pra të sollën në Tiranë. Po, të sollën në Tiranë. Dhe aty të bën testin për Covid, 19? Jo, aty më quan në teorigensa. Po. Më marrë shumë aty, më marrë temperaturën këto, më quan me një dhomë, ishte dhomë dyshe atje, lartë. Në dhomë dyshe, të vendosen me diko tjetër në dhomë? Po, më futu me tjetër atje në dhomë. Mjekët që të vizitua në urgjencë, ishin me maska, të pajisur, u ruajtën distancat apo jo? Ishe thjesht si një pacient i zakonshëm? Në zakonshëm, kështu atje në fillim. Kupton apo jo? Po, e kuptova. Në po në dhomë, atje në dhomë, pasaj, më dhanë një maskë, isha mis, filloha beja terapia të jo sorume dhe jo i lashe më dhanë kështu, pasaj s'njela me ose qa mu be. Huma, ndjenjat, nuk e di. Sepse, Po në mëllë ashtu. kishe temperatur gjatë kohës që qëndrove, apo si e mba, sa kohë qëndrove në spital? Unë dhe 21 ditë. 21 ditë. Si ishin këto ditë, si i kalove, ke pasur temperatur, qëfar simptoma shpate, qëfar mjekimi të dhanë? Qa dhe mu se di më bënë sa sorume, kupton apo jo. Po kur... Një dhe dy kohë në baja, kërë ishin sasaj baja me ato, për ishin për këtë Covid-i, nuk e di. Mirë, po kur të thanë, kur të komunikuan që ishe i prekur nga koronavirusi? Nuk më thanë gjë, unë vazhdova terapi, se unë huma ndjenja, s'mora vesh më ndeta në koma, një javë rreshtë. Morsanja ma spi jam. Ndë një në koma dhe... Një javë unë, vajta 89 kile atje, u ktheva 20 kile. Dakor. Pate intubim të vendosën oksigen, në frymarrje duhe thënë të drejtuar, apo... Allah një kështu në ato oksigen, jo të drejtuar, jo. Ja, vetëm oksigenin, vetëm bombë, duhe thënë me maskët me oksigen. Po, oksigen atje, me atë ndeta, me një javë kështu, kupton? Pasaj, me e oreksi të rajtë haja, po që të haja, kupton apo jo? Pse qartë? Sa rinë e njëri që të nabinë atje në atë spital, nuk qatë njëri. Po nuk ju sillin ushqime nga jashtë, nuk lejoj, pra se është pavioni i Covidit. Nuk lejoj është. Po ushqimin në spital si ishte? Me thëmë drejtën, vetëm a i me njëzë më përqete, mo që kishe që qumë është kosë dhe vezë, të tjera për unë, po për tjetë ma se ka qenë special për unë, si fusë janë gojfara. Pik mua bedi. E kuptoj. Si kaluan javët në spital? Për mua ishte një të merë, u të rema shumë në fakt, të rëshë mua bedi. Koqa, nuk të thia fare gjumë, së më zinde gjumë. Nipi një stres i madhë, bile ku më gardu nëra, pas 8 ditë që atë u stresohëm shumë. Se kësha nëna lartë një kokë, e asë të takoja, asë la posë që do të, se të pak ta nuk vendas në një telefon atje, që të marim njerëzit e shpisë, kupton apo jo? Dakor, ti ishe në spital, tani më trego pak kur u kuptua që ishte e infektuar dhe nëna jote me Covid? Kur u Nëna time, e këshim marë, nëna ime nuk i asë lejmëroj njeri asë gje prej gje. Po nga e kuptuan? Doktoresh e lagjes tonë, a e që ishe unë i të mu, djali saj, e këshim marë nëna time, e këshim quar spital, kuptoni? Unë u hapita. Bas 9 ditësh. Po qëfar simptoma shkishte nëna që e qua në spital? Nëna s'kishte gjë. Po kishte temperatur, kishte sepse e qua në spital? Po ja, se mund pa që thep që vetëm ajo që unë isë ma mua. Dakor, e bën testin vetëm që kishte qënë me ty. Dhe ajo doli pozitive, pra dhe ajo doli e prekur nga koronavirusi. Dhe ju shtruan... U zi gjë që i kam besë, unë kam qenë spital. E kuptoj. Vetëm ku mora vetë, ardhë atje në spital. Ma thonë, telefon. Dakor, dhe në momentin që ke qënë ti shtruar, ka qënë dhe nëna jote shtruar, apo jo? Ajo eri në bas 9 ditë, si kam qenë unë atje. Dakor,
Keni patur ndonjë mundësi, megjithëse juve nuk ju lejohet që ta takoj apo të kontaktoj me të? Kush t'i sillte informacionet se si ishte nëna me shëndet? Kush të njoftonte? Jo, vetëm më ndihmonin në një infermier që kalon atë kishte një telefon kështu në ata që si ta them, jo fikst. Ishte për sallën aty të pavionit ku ishte nëna ime, edhe një ishte aty të salla e jonë, pavioni një që isha mon. E kuptoj. E kuptoj. Edhe kalon i bia o zilës, me zi e ngrinë ato i femeli, të gjonë të lutem shumë, kam lënë të shurë aty, prandaj me njofto si është, si... Kur qëllotën e një zemër mirë, vide e pyesë ma kalone. Ato tjerë pasaj, nuk e zinin edhe, i thështë se kam punë, thështë, nuk kam jetën me telefonin. E kupton? E kuptoj. Si, edhe njerë do pyes, si e kujton atë periudhën e spitalit? Ati edhe hasmin mos e pafshë. Edhe hasmin mos e pafshë. Po në saj të doktorave edhe infermierëve atje, në shumë punëtor të mëdhenj, në arrinë atje në kokë, kupton? Edhe na kanë shqyër, ka qenë një Marieta, si harrova emra, sa ajo së mund për vete shketo, ishte krye femije që ishte atje, kupton të pavion. Edhe ajo më ka shqyër, isham i këput të pare, kupton, shumë vajzë e mirë, shumë ishe infermier atje të pavioni jonë, ajo së mund për vete zuri virusi për vete shketo, edhe atje është, njeri shumë keq. E qartë, megjithatë është një moment që përsërisim atë falenderimin e madh për mjekët tanë, punojnë në kushte të vështira dhe në qoftë se të gjithë mjekët në botë janë heronj që po e përballojnë Covidin, mjekët tanë janë 2 herë heronj. Po, më thuaj. Po. Me këtë frikë i ka hyrë popullit edhe mua bashkë, unë e hoqja frikën tash, kupton? Po atje, unë më paguajnë 1.000 euro në ditë, nuk vi jonë atje infermier ose doktor. Të mos e thuaj, ata janë heronjë dhe ne ju përulem i punës dhe duarve të tyre, shkojnë për ditë në punë, të kanë ushqyer ty, si ty janë sjellë dhe me të tjerët. Prandaj them është një falenderim teti madh dhe teti sinqert që kemi për gjithë stafin mjekësor, si ata të vijës së parë, ashtu edhe ata që punojnë në kushte jo dhe aq të mira. Megjithatë, dëgjoj, Kastriot, të vazhdojmë një çik. Momentin që ti del negativ, pas sa kohësh bëre testin dhe dole negativ, do të thënë që u shërove nga koronavirusi? Po, një ma bërë mua në datën 21, kupton? Po. Jo 21. Të në datën 1 dola, ma bërë në 29. Sa testet të bën, dakor 29, sa testet të bën përpara se të të nxirnin nga spitali? Më bën 2 teste, një ndoli pozitiv, a i funin doli negativ. Dakor. Dhe ti dole dhe mbas sa kohësh doli dhe nëna jote nga spitali? Unë kam dalë datën 1 prill, nëna ime kam dalë, s'më kujtoj, po doli mbas në një javë këshumë duket. Dakor, u takuat kur doli dhe nëna nga spitali, e takova? Jo, unë sot kam vajtë që kam takuar në jotë, asë takuar, vajta me masë, kuptoni? E qartë. Por sot më thuaj që e ke takuar? Dhe takuar kështu, sa hyra në dhomë, i thash që shje, se më që marë mali. Ajo kështu të frikë në motër, që gjoni? Të gjo, se normale është, kemi frikë në fakt nga ju njerëzit që keni kaluar koronavirusin, po duhet na kuptoni se kemi dhe ne frikrat tona, ne që se dim me kemi se kemi, jemi asimptomatik. Si janë sjell njerëzit me ty që kur dole nga spitali? E ke vënë re këtë distancimin? Unë dole në televizor, që se herë më morë këtu live kështu, më ju të tërë këtu, ta që që vajta për mburë telefonin, ma beri borç njeri atje, qatë se më se uzdoroj të atas babam. Ka pisa njës plot që ta bëjmë borç. Po pse ta bëjmë borç, çfarë do të thuash? Të largohen, të fyejnë, çfarë? Mi që largohet e të vejmë mund ngrotë, ma largo marrë me të më vetë. Po, pa kujdes, jemi në televizor, pa kujdes me termat, pra. Po çfarë të thatë, ofendoj? I thiri qupës, qupa rrinde urlu atje, hynde kushinde, si duke ka pasu grua atje që shërbente, bushe këto telefon. I tha, hajde di për jashtë, i tha se a i që po hymë brenda e që i vetëmi që është me virus të tha. Gjoni?
Dola e pash një kështu, tha shumë, se s'kam dalë për këtë punë. Asi gjifja të një fshatari haru, kështë di nga ka haru. Jo, në situatat të tilla, ty dhe gjithë njerëzve që kanë kaluar koronavirusin, ju këshillojmë të ruani gjaktësinë, sepse njerëzit kanë dhe frikë dhe informacionin e dur, nuk e kanë, kështu që thjesht kaloje këtë moment. Jo, nuk do të shpesh ashtu e të atëri, se vajtë i thoshte, pa dhe shtu të kenje babi, këpëton, të të vinë lojloj njerëz. Të kuptoj, po. Të majë fëmijë i lena tjetë e tjera. Mirë, të kuptoj, po. Pak me qetësi, sepse si që të thash janë situata, jo të gjithë e kuptojnë që njerëzit që e kalojnë koronavirusin nuk përbëjnë më problem, kanë frikën, ka shumë lajme rreth koronavirusit, ndaj me qetësi kalojnë çdo situatë, jo vetëm për koronavirusin, po në parim qetësia është elementi më i mirë i dur. Unë dua të di pak kartelën tënde mjekësore. Më thej që ke patur ndërhyrje në zemër vuan nga diabeti, çfarë sëmundjesh të tjera ke përveç koronavirusit që e kalove, që ishte virus? Unë kam bërë 3 vena bypass, kupton? Sa herë? 3 vena. 3 vena, po. Kam vënë një stent, unaz, e kam vënë në Itali, edhe mas një viti, si që bërë operim në zema, mu shpik diabetin pasaj, nuk e di nëse. Pra ti ishe me diabet, me zemër ndërhyrje në 3 vena dhe përsëria dole koronavirusit. Po. Kjo është hynë të rastet më shpresdhënëse për të gjithë njerëzit, të cilët edhe në qoftë se infektohen dhe kanë sëmundje, mund t'ja dalin falë ndoshta imuniteti, duhet kesh imunitet të fortë. Po nëna, nga sa ka sëmundje shoqëruese nëna, 84 vjeç besoj do ketë probleme me zemrën apo jo? Jo, nëna ime deri në moshën 82 vjeçe nuk ka parë një paracetamol me sy. E kupton? Bravo. Një paracetamol se ka parë me sy. E fort. Tash a mosha 82 i doli pak si tip tensioni, shumë kupton apo jo? Edhe pime i kokër tensioni. Ja këta kishte nëna ime. Vështë është që nga një grua e fort, një zonjë e fort, edhe kjo e ka ndihmuar që të mundi dhe koronën. Vërtet një lajm. E që rrallë, ka shumë nëna të mira, po që është rrallë jo ime, jo se që ime. Të gjithë kështu themi për nëna tona, kështu që me gjitha të e vlerësoj shumë, e besoj martë mirë qënë atë që thoni ju. Gjatë kohës që ke qënë me koronavirus, më trego pak, ke pasur koll, ke pasur dhimbje koke, temperaturë, si e kalove periudhën e koronavirusit? Asë një s'ka pasur unë, asë koll, temperaturë e ka pasur 37 e gjysëm, rrallë më vine 38, shumë rrallë në njerë, kupton? Me gjithë të pia takipirinë, se i që marrë në Italia me vete dhe pia në ato, kupton apo ja? E qartë. E më stabilizohesh ajo, vetëm njerë më ka hipur tensioni atje, e ma mati një djallë ati një infermier, ma vati 18 me 5. Kërkova ndim për një doktor, smeri njeri se ishin të zënë mas aty dhe ishin ca urgjenca, kupton? Me gjitha të ja dole dhe e kalove jo në mënyrë traumatike situatën e koronavirusit. Ja ku jemi këtu flasim bashkë, i shumë mirë, dukesh që gëzon shëndet të plot. Bile 10 ditë që në fundit, po të gjoj. Se thashmë, qëto mos i mua, unë kam gre mire, kam pimi, thashmë. Virusi mua nuk mundot. Bile, ata që vite dhoma ime, u hipja kuraja. Njerë kemi lidhë, njerë do vdesin, pse beni kështu? Se ja bejnë oba po, është në gjeti. Me kë ishe në dhomë? Po, e meri një djallë, a i tha kam qenë 4 herë bokser, kampion boksi, tha, kam me ushtërin, tha. Gjoni? Po. A një herë ati e snelle, 5-6 ditë, doli mirë hiku i, s'pati asgjej, kupton? Meri një burë aty në Programa, nga 60 vjeqa i filloj, më shikon dhe shtremur, i tukur sigur, unë isha virusi, e as më foli, as të shkora, as i e. E i foli unë pasaj, nga të kemi, thashun, me zi më tha këtu në Tirana, dhe filloj me ndelë për shumë dhe kështu. Për këtë pulmoni që ishte e rem, i dhe mos bëj shu dhe elemet burri dhe mos bëj shu kalamati. Dakor, Kastro, ti e me njeri me moral të fort, po jo gjithë njerëzit e përballojnë koronavirusin kështu, ka edhe njerëz që kanë frike dhe kanë panik. Kur dolet të... Jo, ajo më majtë i gjallë, ajo që e thash që njerë kemi lidu njerë do vdesim, s'kam se të ashtu. Është kurajo, është forcë e madhe në fakt, është forcë e madhe që në ato situata të japësh vetes një kurajo të tillë. Pa themon, vetëm ajo duhet, po pa dhe kurajo i kanon çdo gjë. Pik më beti. Dakor. Më ndihmoj zoti, kësaj doktorave aty, që më ndihmon. Në Najada, doktoresh Najada,
Po, e përshëndesim, doktore Shnajatën, është në krye të luftës. Ishte edhe një dy shoqëruse, po s'ma mësova të temin atyre. Të gjithë pavionin që merret me COVID-19 në spitalin tjetër shef që ndroqi të gjithë mjekët që luftojnë për ditë atje me këtë virus, i falenderojmë edhe sidomos i falenderim vjen nga Kastrioti që ja ka dalë koronës. Më thuaj diçka, kur dole nga spitali, të erdhën familjarët për vizit duke ruajtur distancat natyrisht? Jo, s'meri një, se s'kisha njëri. Unë e nena, unë kam Itali. Po ndo një fqinj, ndo një shok, ndo një njëri jafërt? Jo, të ashtë kur erda unë bëllë me drejtarët e shpisë mirë dyrë, nuk më flisin. I kam bërë doktor në sjetu. E kuptoj. Nuk kam bërë ndere, qasu kam bërë, nuk më flisin, të thojë të paktën, mos të artë kemë, pa mirë që kjë dole së më thanë. E kuptoj që atë gjithë intervjistës që e pak i mërzitur, Kastriot. Qëfar ke që e mërzitur me njerëzit? Qëfar? Me njerëzit. Po pse je i mërzitur që nuk të sajdisën, nuk të takua, nuk duhet i takojmë njerëzit, na e thonë nga mëgjesin darkë, duhet ruajmë distancat. Jo me të gjithë njerëzit, se ka njerëz, kur themi njerëz, ka njerëz e njerëz. Shumë shumë më takuan, ka ti gjithona në spitalin më takuan. Gjithon që kisha këtu disa, të tjerë që unë i banë më hapër, nuk më thamë të shkuar ose që ju dole mirë. E kupton apo jo? E kuptoj. Për të ardhë keq me këta tipa njëzë shumë. E kuptoj. Të prekesh nga koronavirusi e para njerë nuk është turp, të tërë ne jemi të ekspozuar, është virusi që po prek gjysmën e botës, po bën xhiron e botës në gjitha kontinentet, dhe të gjithë ne duhet kuptojmë që të ruajmë distancat, të marrim masat e duhura dhe nuk mund të paragjykojmë njerëz që e kanë kaluar apo që janë të prekur nga koronavirusi. Po këtu pastaj hyn çështja e gjithë secilit Kastriot se si e kupton këtë. Kështu që ti duhet të jesh thjesht i qetë dhe i fortë për ta kaluar dhe këtë. Po njerëz të afërt që kujdesen për ty për të gatuar, si është përditshmëria jote tani? Unë i bëj vetë të tëra, motra. Jeton vetëm edhe i përgatit gjitha vetë. Po për nënën kush kujdeset? Kam motrën unë, më bende motra, parë unë nena, më bende ajo, ma lidhet e dera ushqimin, e ikte. Se ty, që ku ka arru nena, ajo i bende nenës, unë i bej vetë ashtë. Se pas zarën e kam këtu... Ti e ke familje në Itali? Uro? Familje në ke në Itali? Në Itali. Po flet me ta për ditë, besoj, pa ta si janë, andej? Mos e pyet, ata janë shumë mi, po me anë të mafë, ja këshu... Kanë merakun tëndë? Po timin, po e kam edhe qikë gruan se rejo është bërë bypass, pa kaluar dhe ajo një fond për hem, edhe dëgjone për televizor, që ata jam eftom, e kam më dhashu për dispozit për të marrë virusin. Duhet pa kujdes. Kastriot, unë dua një mesazh të fundit për të gjithë njerëzit, si një njeri që e ke kaluar Covidin. Ti e the gjatë gjithë kohës që morali i fort, imuniteti, por si arritet t'ja dalësh? Po në sajtë fashën të mjekve një, e do dhe pak fatë, se jetë edhe fatë, edhe zot i lartë, që të themi neve. Mjekët dhe zot i lartë. Plus, unë falenderoj dhe kryeministrin, i ka bërë një punë kolosale, kupton? A i fleti shketi ditë për ditë, po me ke fletëtoj. Se ka njësi, e dhe gjojnë, po ka disa mizere, që dalin as do të di hare. Po kujdes me termat, më Kastriot, kujdes me termat, se jemi në televizor. Po. Pra e falenderove dhe kryeministrit. Tani, del për ditë, ke dalë, ke bërë ndo një xhiro të lejueshme me këto regullat e reja që bën pazaret, apo del? Këtu ku jam unë, pa mund si të bëj xhiro, se mua doktori diabet më ka thënë duhet bësh 5 km në ditë, plus dhe i zemës. Unë të nevojë të bëj xhiro. Me një atë unë e kam rojtë, e kam respektuar. Kam dalë në qikë këtu para balkonit, të shtëpia, kupton? Edhe kam rojtë me maske me tëra, kupton, shikoj njësë i dalë pa maska, pa që edhe u kam folur, por e vini maska, e vini largë. Saj që i shikoj njësë bashkë shumë. E qartë. Pra mesazhi jote është që të respektojnë masat e sigurisë? Ta respektojnë në mënyrën, që të themë të se, po nuk i respektuan, virusi do frimë në krevat, sa t'jemi gjallë. E kuptonë, për s'ka për tikur, po si respektuan regullë. Dakord, Kastriot. Ti ja hodhe virusit, e kalove provën tënde, e kalove me sukses, të uroj shëndet ty,
dhe të lutem përçoj dhe nënës tënde urimet tona më të mira, të ketë shëndet dhe vite të bardha përpara, gjithashtu edhe për ty shëndet e jetë gjatë, edhe të takosh sa më shpejt me pjesën tjetër të familjes që ka mbetur në Itali. Falenderoj shumë që ndave historinë tënde me ne. Këtu te historia ime. Faleminderit shumë. Faleminderit, mase nuk fola do të mira ashtu si duhesh, po. Fole me zemër. Jo, fole me zemër. Fole tamam ashtu si duhet. Faleminderit. Po të bëjë të mirat dhe juve, shëndet ke jetë keni. Faleminderit shumë, gjithë të mirat edhe ty, faleminderit. Isha me Kastriota Galliu, është 68 vjeçari nga Patosi, i cili së bashku me nënën e tij 84 vjeçare. Në fakt, përbën lajm sepse ja dolën betejës me koronavirusin. Kanë, sidomos Kastrioti, sëmundje shoqëruese dhe është hyrë në rastet e rralla të cilët korona nuk arriti dot që t'ju destabilizojë shëndetin dhe shëndetit pastaj të merrte për keq. Historia të mbyllej ndoshta ndryshe, për fat mirë është një histori me happy end dhe ai dhe nëna e tij ja kanë dalë përballjes me COVID-19. Megjithatë, në kohët e fundit është diskutuar shumë ajo që quhet sëmundjet bashkëshoqëruese apo sëmundjet primare të dikujt, si e çorienton COVID-19, sidomos një sistem imunitar i cili vuan nga diabeti tipikisht. Mbas një hapësirë publicitare u pres në studio. Historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Kthehemi në studio, jam me mjekun endokrinolog Dashamir Gjergji, mirë se erdhët, kënaqësi që keni në studio. Ju ishit në studio kur ne zhvilluam intervistën me Kastriotin dhe ai tha që kishte sëmundje bashkëshoqëruese, diabetin, ndërhyrje në 3 vena në zemër. Sa ndikon Covidi dhe rasti konkret për shembull ka arritur t'ia dalë? Si e shihni? Për të qenë normalisht i sakt me profesione, ndërhyrjet normalisht bëhen koronare në arteriet e zemrës, por gjithsesi populli vena arterie damar normalisht pak a shumë një lloj i koncepton. Tani e ndoqa historinë e zotit Kastriot, sigurisht ishte shumë histori interesante, por për ne mjekët është një histori, le të them, klishe, rutin, sepse ne hasim e 10, paktën personalisht në ditë, domthonë, le të them, ngjarje të tilla. Nuk e di pse më kujtoi normalisht pjesë nga libri Albert Camus Murtaja, dhe realisht duke lexuar atë libër, duke i rikthyer atij libri, normalisht duke sikur ka jetuar në këto kohë tona, dhe sidomos ajo që më tërhoqi më shumë vëmendje ose që ja vlen të komentohet, është pjesa e raportit emocional, pjesa se si ndihet subjekti, rasti që e ka sëmundjen përpara, le të them, nga sytet e tjerëve, përpara shoqërisë. Dhe po vu të re, normalisht zotëria ishte pak le të them si i irrituar, pak si i frustruar, por që në të vërtet është një reagim i një individi që nuk është komplet i pafajshëm për atë që ai ka përjetuar, sepse askush nuk i ruajmë dot virusit në kuptimin, pra një shoqëri duhet ta kalojë normalisht të lloj epidemie, është pa diskutim që duhet të prekë 60 deri 70% popullatës që të quhemi, le të them, gjithë shoqëria e imunizuar. Prandaj zoti Kastrioti ishte në radhë ndoshta nga të parët, po të tjerët mas Kastriotit mundet ta kenë fatin që ta kalojnë të gjë. Është do një përpunim tjetër edhe ndoshta ky është një moment për t'u bërë thirrje gjithë njerëzve që njerëzit që kalojnë COVID-19 kanë kaluar një virus, kanë kaluar një grip, janë të shëruar, nuk kanë pse të përjashtohen absolutisht nga jeta, përkundrazi, janë miqtan, janë njerëzit tanë të dashur, nuk ka asnjë arsye për t'i trajtuar në këtë mënyrë dhe kjo duhet në fakt thënë sepse reagimi i tij ishte vërtet emocional dhe kishte një farë të drejtë, mendo të shkosh në një dyqan, të trajtojnë jo mirë, njerëzit të trajtojnë sikur ke një faj për atë që ndodhi. Duhet kuptojmë një gjë që qasja apo qëndrimi normalisht dhe individit që është i sëmurë, por dhe i popullatës varet nga shumë faktor. Kur mbi të gjitha predominojnë, le të them, faktorët kulturor. Duke qenë fatkeqësisht me një informacion, le të them, si shoqëri jo shumë të mjaftueshëm, informacion edukat shëndetësore, ndoshta bën që ne të stigmatizojmë njëri tjetrin, bën që ne të mendojmë keq për njëri tjetrin, po përpara sa të mendojmë për individin që është i smur i prekur nga Covidi apo nga çdo sëmundje tjetër, ndoshta që nga termi që ne themi i prekur, le të them është gabim nga pikpamja e gjuhës shqipe, sepse me prekje nuk kuptohet që dikur një individ që ishte i smur me tuberkulozë për shkakun, pra që nuk kupton një sëmundje shfarose etj etj. Prandaj dua të them që
popullata duhet ta marrë, le të themi, sportivitet këtë gjë, nuk duhet... Mbaj distanca të ruajt pari masat e sigurisë për të jetë, mos të fyet personi, mos kalojmë në fyrje dhe shkelje dinjitetit tjetrit, edhe kjo duhet pasur parasysh. Mirela, për të mbyllur ndoshta këtë kapitull, duhet të kuptojmë një gjë, që herat avonë, pra një pjesë e mirë e shoqërisë do ta kalojë këtë sëmundje, këtë virus. Mos e kanë kaluar dhe se din. Po patjetër, pra kjo s'do të thotë që ti tani duhet ta shikosh një njerëz si Delia e Zez në thonjë pranë kuptimit që është i smur me Covid, mjafton që ti të ruash distancën normalisht me atë. Sigurisht ai do marr shërbime, sepse po të fillojmë kështu, po personeli shëndetësor që është në kokë gjithë ditën me këto njerëz, shpeshherë ndoshta edhe kur nuk e dim që janë apo nuk është individi që vjen te ne me Covid, etj. Prandaj paragjykimet nuk vlen as pak, përkundrazi ndoshta janë dëmtuese në këtë rast. Ja, çështje kulturore. Megjithatë, le të vim këtu, sa të rrezikuar janë njerëzit me diabet nëse preken nga Covid-19 dhe ju lutem të gjithë ju që mund të keni pyetje në këtë moment, mund të na i nisni, e kemi doktorin këtu, ju përgjigjemi live. Me shumë kënaqësi, sërish po i referohemi rastit të zotit Kastriot, unë do të kisha dashur të them që zoti Kastriot me shumë gjasa është trajtuar shumë mirë me diabetin dhe vlen që të marrë një notë pozitive, le të them dhe vetë Kastrioti, po edhe mjekësia italiane apo mjekësia shqiptare kudo që ai është trajtuar. Përse e them këtë? Këtë e them se normalisht të smurët me diabet, duke qenë që diabeti i sheqerit është një smundje e rëndë, është një smundje që dëmton shumë enë gjaku, dëmton shumë nerva, dëmton sistemin imunitar, dëmton shumë organizma, pra një farmase do të thotë dëmton makinën tonë të përgjithshme të organizmit, dhe për pasojë të smurët që preken nga Covid-i, nuk është që diabeti vetvetiu, Mirela, është shkaktar që këto të preken më tepër, pra nuk konsiderohet diabeti stigmë dhe në rastin konkret, pra nëse mund të jetë një tjetër paragjykim në këtë koncept. Sepse diabetikët është vërtetuar shkencërisht që nuk është që janë më të rrezikuar për të prekur nga Covid-i, pra flas si epidemiologji, pra nga pikpamja e prekjes nga kjo smundje. Por diabeti, fatkeqësisht, duke qenë smundje e rëndë, smundje kronike, mundet të përbëjë rrezik normalisht për ecurinë e kësaj smundje. E qartë. Atëre, ndoshta do t'i shtjelloj më tej 2-3 pyetje, por të japim përgjigje për njerëzit që po na shpreh. Fakti që Kastrioti ka kaluar kaq mirë, me shumë gjasë, po diabeti ka qenë i stabilizuar. Diabeti i stabilizuar, trajtimi në vazhdimsi. Kjo vlen ndoshta edhe si mesazh, më falni që t'ju them edhe një herë diabetikëve që normalisht duhet kenë frikë nga kjo smundje, por duhet jenë të përgatitur në sensin duhet të mbajnë diabetin gjithmonë në kontroll. Pra duhet jenë të sigurt për smundjen që po monitorojnë apo që po mjekojnë. Jam një grua vuaj nga diabeti tipi 2. Sa riskoj, thot zonja? Sa po e thash? Pra, zonja nuk riskon asgjë në raport se do ta kapi më shumë apo më pak se sa të tjerët, që nuk e kanë diabetin, por zonja riskon, nëse zonja nuk është e ekuilibruar, e sistemuar nga pikpamja e mjekimit, nëse kjo preket nga Covid, sigurisht që ecuria tek rastet me diabet është më e rëndë se sa të individet që nuk e kanë këtë smundje. Jam një zonjë 60 vjeç dhe marr insulinë dhe suplemente për diabetin. Ndikon Covid tek marrja e insulinës? Jo, nuk ndikon, por sigurisht nëse kjo zonja apo të gjithë diabetikët e tjerë preken nga kjo smundje, sigurisht që duke qenë një smundje infektive, duke qenë një smundje që ka inflamacion, pra vetvetiu organizmi është në luftë me këtë patogjen, me këtë agresor që vjen nga jashtë, dhe në të diabetiket të gjitha rastet ku kanë një problematik tjetër, sigurisht që diabeti përjeton ose pëson rritje të vlerave të sheqerit në gjak. Një zonjë tjetër pyet, kam fëmijën me diabet të lindur, rrezikon? Jo, nuk rrezikon dhe ky. Pra, nuk rrezikon në prekje, po rrezikoj në ecuri. Pra, mjaftot t'ju them që fatkeqësisht, në rasti i Italisë, meqense kemi më afër dhe kemi ndjekur më shumë, edhe në sensi meqense ngjajmë dhe nga pikpamja si mesdhetar e të ushqyerit, ndoshta edhe nga pikpamja deri diku gjenetike, sepse kemi shumë shkëmbime, pra normalisht nuk kemi kaq larg sa makinën. A vlen të theksojmë që fatkeqësisht te numri të vdekurve në Itali, rastet me diabet kanë zënë një zë jashtëzakonisht rëndësishëm. Për fat keq. Por sigurisht ngul këmbë te pjesa e mos mbajturit mirë diabetit, mos trajtimit mirë. Dakor, do të kemi një blok tjetër pyetjesh, por përpara se të vazhdojmë me pyetjet e tjera, si duhet kujdesen diabetikët në situatën e karantinës? Sapo e dëgjuam Kastriotin, tha, "Mam duhet të bëj 5 kilometra ecje në ditë." Unë nuk eci dot, sepse ndoshta kështu e ka këshilluar mjeku. Diabetikët ndoshta duhet të dalin, duhet marrin ajër, apo nuk e di... Po, duhet kuptojmë një gjë që ato këshillat janë në kohë paqe, pra janë në kohën, le të them, kur zoti Kastriot nuk vuan nga smundjet tjera. Po, si duhet menaxhuar diabetin në kushtet e karantinës? Kur ne themi që duhet bëj 5 kilometra, duhet të kemi parasysh dhe statusin e tij fizik. Për shembull, zemra ja përballon apo jo? A ka probleme të tjera ky individ? Për shembull, çfarë ndodh? Ndodh ndonjëherë që e keq kuptojnë diabetikët. Ato janë me 300-400 vlerën
nivelin e sheqerit në gjak dhe dalin bëjnë aktivitet fizik. Absolutisht e pa këshillueshme, përkundrazi është e kundërindikueshme. Përse ndodh kjo gjë? Sepse në moment që vlerat e sheqerit janë kaq të larta në gjak, ato nuk janë atje në qeliz, atje ku duhet energjia, atje ku njeriu duhet harxojë pra nëpërmjet aktivitetit fizik. Dhe ne çfarë janë diabetik, mbi 250 mg për decilitër, që është njësia matëse e sheqerit, në këto vlera, ne nuk e rekomandojmë që të bëjnë aktivitete fizike, sidomos sforcuara, pa bërë le të them normalizimin e vlerave të sheqerit. Cilat grup të diabetikëve janë më të rrezikuar nga Covid-i? Diabeti në esencë, pavarësisht janë disa tipe diabeti, janë shumë tipe diabeti, kryesisht tipi 2 dhe tipi i parë, më i shprehur në popullatën kemi thënë me qindra herë që është tipi i dytë, pra tipi i adultëve, i të rriturve, por në emërues të përbashkët normalisht çdo diabetik paraqet të njëjtin fenomen, paraqet të njëjtin shqetësim, që do të thotë vlerat e larta të sheqerit në gjak. Pikë dhe këtu në farmace duhet të fokusohemi, të orientohemi te ulja e nivelit të sheqerit. Sepse nuk është i ka ndonjë diferencë të madhe, po të mendosh pra le të them që njëri është 30 vjeç apo tjetri është 40 vjeç, sepse mund të qellojë që mund të jetë sigurisht moshat e treta janë më të rrezikuara në këtë rast, në sensin dhe të prekshmërisë nga diabeti, në sensin dhe të imunitetit më të dobët, në sensin dhe të luftës kundra Covidit nëse preket, por kjo s'do të thotë le të them që një diabetik 40 vjeç mund të jetë më pak apo më shumë le të them i predispozuar për të pas probleme sa një 50 vjeçar apo 60 vjeçar. Kjo varet gjithmonë nga gjendja e organizmit nga individi. Çfarë kujdesi duhet tregojnë njerëzit me diabet që janë në karantinë? Cili do të jetë kujdesi? Ku jemi fokusuar më shumë, Mirela, sidomos dhe këtë pjesë të jemi sinqertë, do të gjithë mjekët janë munduar që edhe nëpërmjet medias të gjej momentit t'ju falenderoj të gjithë për temat që ngrihen dhe për të qëndruar sa më pranë njerëzve, dhe mundohemi çdo ditë që t'i informojmë, t'i edukojmë, t'i këshillojmë rreth le të them masave që duhet marrin për të përshtatur me këtë situatë. Në rastin konkret, gjëja e parë që është kryesore është mbajtja e nivelit të sheqerit në vlera normale. Që do të thotë, duhet sigurohen mirë që kanë, ose më mirë po e nis nga Covidi, pra e para duhet të ruhen që mos të preken nga kjo sëmundje. Si ruhen parandalohen, besoj që është folur gjatë, distancimi social, etj, larje e duarve, etj, që nuk ka vlen ndoshta ti përsërisim edhe një herë tjetër. Por në momentin që normalisht nuk janë të prekur, por që janë në kushtet e shtëpisë, atëherë sigurisht që këto duhet jenë më të kujdesshëm, duhet jenë, le të them, më prudent me pjesën e menaxhimit të sëmundjes. Që do të thotë, her pas here është e mira që ato që kanë aparate në shtëpi, pra të bëjnë matjet. Dhe duke bërë matje çdo ditë, edhe vetë pacienti, por edhe mjeku e ka më të kollaj të përcaktojë se në gjendje evolutive është ecuria e diabetit te këto raste. E dyta, duhet sigurohen që të kenë barna vazhdimisht në shtëpi. Me qenë se edhe këto kollajllëqet, le të them, këto lëvizshmëritë, këto nuk kanë qenë, le të them, si në kushte krejt normale. E treta, duhet mundohen që mos të përjetojnë infekcione të ndryshme, që do të thotë higjiena ka shumë rëndësi në këtë rast. Duke filluar që nga higjiena e këmbëve, thonjve, lëkurës në total, higjiena ushqimore për në sense si ushqen, duhet bëjnë shumë kujdes, duhet jenë të hidratuar mirë. Pra duhet marrin sasi të caktuara të ujit, por këtu duhet kemi parasysh dhe rreziqet e tjera që mund të ketë një diabetik, sepse nëse ai është me probleme të mëdha të zemrës, me insuficiencë që i theme, pra nëse i ka të fryra këmbët nga uji, sigurisht që këtu duhet bëhet çik kujdes me pjesën, pra nuk duhet ta teproj. Po marrja e ujit në mënyrë të vazhdueshme na siguron hidratimin e mirë të organizmit dhe nga ana tjetër na siguron një imunitet akoma më të mirë, sepse uji është i domosdoshëm për të qarkulluar këto elemente inflamator, këto element antiinflamator, për këto që trupi jon lufton. Nga ana tjetër, ne rekomandojmë që diabetikët mos të kenë këto oscilacione të mëdha. Pra edhe do kishim preferuar ndoshta të ishte pak fare më i çekuilibruar, se sa të ishte strikt i ekuilibruar, por që do kishte vlera le të them një herë 300, 400 dhe një herë 50, për të kishte edhe rënje dhe ulje të diabetit, se e them se ndodh shpesh në praktikë. Dhe s'duhet harrojmë që janë 12% e popullatës që vuajnë diabetin, janë dhe një pjesë nuk e din, pra bëhet fjalë për gati 1/5 e popullatës. Si shmanget ky oscilacion? Kjo shmanget duke qenë të kujdesshëm. Edukacioni i smurit me diabet, ajo që quhet ear therapy, terapia e veshit, është terapia më e mirë, sepse sa më edukuar të jetë, më kollaj e menaxhon ditën e tij me ushqimet, me barnat, mënyrën e marrjes, mënyrën e bërjes së ekzaminimeve, mënyrën e lëvizjes që tham pra ta Një kujdes, pak më kujdesshëm. E qartë. Kalojmë tek disa pyetje. Jam me diabet të tipit A, kam filluar të kem shtrëngimin krahëror. Është shenjë paralajmëruese?
para nuk ka diabet tipit A, normalisht diabeti tipit 2, ndoshta me shumë gjasë, sepse diabeti tipit parë për edhe njërë është i fëmijëve, është zakonisht moshës. Ndoshta tipit 2 atër. Por, me gjitha të rëndësi ka, rëndësishme është që shtrëngimi në gjoks duhet parë në shumë aspekte. Pra, një dhimbje krahërore nuk është një dhimbje që është vetëm nga Covid-i. Shpesherë, po ja them me shaka dhe për ta shtendosur pak bisedën, që shumica e shqetësime që na vinë normalisht nëpërmjet telefonit, WhatsApp o gjithçka, edhe në klinik, janë kryesisht të ankthit, të stresit. Pra paniku ka ndikuar kaq shumë sa këto njerëz edhe kur nuk e kanë, edhe kur nuk janë diabetik, pra zënë mendojnë që shenjat që ne transmetojmë në herë që le të them, ua sugjerojmë apo ua tregojmë se si janë shenjat e kësaj smundje, fillojnë ai mendojnë që normalisht i kanë dhe këto apo po i prek dhe këto Covidi. Ne ndonjëherë me shaka e themi është sindroma e vitit parë në fakultet mjekësisë, që sa futesh dhe bjen kontakt me smundjet, të gjithë studentët pak a shumë mendojnë që këtë smundje ka mund, këtë smundje ka mund, dhe pak a shumë kjo ndodh mbi popullat. Por dhimbja e gjoksit, të diabetikët, në qoftë se kjo do të rëndohet, në qoftë se kalon nuk është asnjë problem. E qartë. Do të thotë që mund të jetë thjesht një alarm. Por në qoftë se nuk kalon, atëherë sigurisht që duhet një vlerësimi i zemrës normalisht, duhet bërë mirë, dhe s'duhet harrojmë edhe gjë tjetër që çdo shqetësim që duhet të jetë në aspektin e krahërorit, dhimbje, marrje fryme, rëndim, diskomfort, duhet parë sepse diabetikët nuk para tregojnë dhimbje, pra nuk para kanë dhimbje. Nga që nervat janë dëmtuar, zakonisht nuk para kanë dhimbje. Dhe në herë infarktit e larg qoftë i bëjnë pa dhimbje. Nuk kanë shenjat. Jo gjithmonë, por një pjesë të madhe të rasteve. Jam me diabet dhe vuaj dhe nga astma, jam izoluar prej një muaj e gjysëm. Nëse prekem nga Covid, rrezikoj? Diabet dhe astmë. Po, ky normalisht është subjekt që ka dhe problem tjetër përveç diabetit, por ka dy elemente këshillet, sepse edhe astma në vetë është një smundje kronike, është një smundje që është prekursor apo një lloj favorizuesi për të prekur nga kjo smundja virale, por në rastin konkret duhet i monitorojë të dyja. Çfarë është një problem tjetër kur janë të bashkëshoqëruar këto dy smundje, është që astmatikët zakonisht marrin kortizonik, marrin disa barna, por të ndihmuar për të zgjeruar këto enet e ajrit, bronket, dhe këto barnat me përmbajtje kortizonikësh normalisht janë shumë të këqij për diabetin sepse na rrisin vlerat e sheqerit në gjak. Dhe duhet ta adresojë te mjeku specialist që ai të bëjë modifikimin dhe skema e mjekimit të qaset problematikave që ai ka. Dakor. Vuaj nga hipertensioni dhe diabet mellitus. Po. Është sa rrezikoj thotë? Normalisht do diabetik, ose më 75% e diabetikëve janë të bashkëshoqëruar me hipertensionin. Pra janë dy smundje konkomitante, dy smundje bashkëshoqëruese, zakonisht simultane, pra në të njëjtin kohë, dhe nuk është i paraqet në le të them në risk më të madh sa kaq. Por, në qoftë se është me një hipertension të çekuilibruar, të pamjekuar mirë, i cili ka ndikuar, ka prekur sistemin kardiovaskular, pra ka prekur pjesën e zemrës, sigurisht që risku është më i madh pastaj, sepse do kuptojmë një gjë, përveç diabetit, problemet më të rënda i shfaqen diabetikët që kanë komplikacione kardiovaskulare, pra dëmtimet zemrës apo të smurë që janë me zemrë edhe kur nuk e kanë pjesën e diabetit. Në fakt, diabeti është një smundje që thuhet shkakton dhe smundje të tjera, ose më saktë e ndihmon trupin të ketë dhe smundje të tjera dhe është një koktejl smundje. Shpeshherë njerëzit me diabet vojnë nga zemra, vojnë nga tensioni, kanë aritmi, nivelet e sheqerit, një stres lëviz me njerë nivelet e sheqerit. Është smundje e rrezikshme, apo jo? Normalisht është smundje e rrezikshme, sepse duke qenë që është smundje që komplikon shumë, pra prek gjithçka në organizëm, nuk ka që listë të organizmit që nuk preket nga diabeti. Pra sapo e tham që dëmton zemrën, dëmton enët e gjakut, dëmton syt shumë, të diabetikët mund të arrijnë deri në verbim, nëse nuk e ndjekin siç duhet diabetin. Mundet të kenë amputacione të këmbëve, të duarve, pra dëmtime të gjymtyrëve për shkak të këtyre problemeve, mund të kenë plagë të ndryshme. Diabetikët teorikisht pra ka një rënje në tërësi nëse nuk e trajtojnë siç duhet. E qartë. Megjithatë, sa ndikon ankthi, sepse dhe me këtë dua ta mbyll, ne jemi në një situatë karantine, njerëzit kanë një ankth më të shtuar se sa zakonisht dhe shumë e kuptueshme. Psikologët japin shpjegimet e tyre për këtë gjendje. Ka njerëz që e menaxhojnë mirë, janë të kthjellët, ka njerëz që e kanë nisur ta menaxhojnë mirë, por rrugës janë lodhur dhe ka njerëz që nuk e menaxhojnë mirë, është e drejta e tyre në fakt, edhe varet se si reagojnë organizmat. Por sa ndikon kjo situatë tek diabeti, duke qenë se ndikon direkt në nivelet e stresit dhe kjo shkon tek nivelet e sheqerit dhe fillon pastaj cikli?
Okej, që kur themi rrugës, pra nuk kupton një periudhë të caktuar kohe. Sigurisht sa më shumë të zgjatet kjo periudhë, normalisht që kjo nuk zgjatet nga qefi, pra është një problem i madh që jemi detyruar që për të mos patur, le të them, këto ngarkesat e mëdha, për të mos prekur etj, mos kenë dëmtime të shëndetit të tyre, por sigurisht që sa më shumë të zgjas karantina, sigurisht që më shumë probleme janë, sepse edhe le të them përshtatshmëria e sistemit nervor dhe probleme të tjera. Megjithatë, për mendimin tim, si dite e parë, si dite e 50 apo 100 e karantinës, varet se sa do jetë, le të them, e detyrueshme nga autoritetet që merren me menaxhimin e kësaj gjëje, diabetiket duhet dhe çdo popullat, çdo individ tjetër duhet të respektojë ato këshilla që u jepet nëpërmjet këtyre mediave apo rrjeteve apo autoriteteve që japin këshilla përkatëse. E mira do që të merret me sportivitet, sepse 1 muaj apo 2 muaj në jetë normalisht nuk janë asgjë, në qoftë se ne do kemi komplikacione apo do kemi rëndime kaq të mëdha, në qoftë se do prekeshim nga kjo sëmundje apo do dëmtoheshim nga kjo sëmundje. Prandaj duhet ta marrim sportivitet, duhet të jenë, le të them, të bëhen vetë kurues të sëmundjes tyre, dhe me pak humor, le të them, sepse nuk I këshillojmë të shohin shumë lajme, gjithsesi domethënë. Një par lajme në ditë janë mjaftueshëm. Kronikat fatmirësisht janë pozitive, sepse filma, komedi romantike them. Po pse jo, muzikë është shumë e mirë, kupton ato ecjet e lëvizshme nëpër shtëpi, në një veprim I caktuar, pra le të mundohen të krijojnë jo ndoshta një ditë stereotipike, pra duke bërë çdo ditë një njëjtin gjë sepse bie në banalitet dhe le të them në stereotipi, po gjithsesi duhet të jenë kreativ në njëri që ka dhe një çik dhunti artistike, pra mund të bëjë një pikturë, mund të shkruajë diçka, mund duhet të jenë kreativ, në rast konkret, sepse jo çdo e keq që vjen me të këqija, pra le të them duhet të jenë kreativ nga kjo. E qartë. Pyetja e fundit është jam shtatzën dhe vuaj nga diabeti, rrezikoj? Po, këtu ka 2 gjëra që duhet ta ndajmë. E para që mundet ketë qenë për para shtatzanis me diabet, dhe kjo është tjetër gjë, sepse situata është pak më e komplikuar, ose mundet që diabeti ka prekur në shtatzani dhe ne I themi diabet barre, që është një variant I diabetit të dytë që ne themi. Në të 2 rastet e rëndësishme është që duke mbajtur mirë sheqerin, pra diabetin, as bebi, as nëna nuk është që do kenë probleme të caktuara. Me qartë duhet të ruaj nivelet e... Gjithmonë është ekuilibrimi. Mbatja e mirë, shifrat e sheqerit rreth 100 esull, rreth 180, 160, maksimumi 200 pas ushqimit, dhe ajo që quhet hemoglobinë glukozuar që bëhet një herë në 3 muaj duhet jetë nën 7%. Në qoftë se diabetiket janë këto parametra, si dhe kastrioti ishte për të ardhur në fillim të historisë, besoj që punët do janë shumë mirë, nuk ka asnjë lloj probleme. Doktori, falenderoj shumë që qëndruat me ne dhe ndat gjithë opinionet tuaja këtu dhe ne. Isha me mjekun Dashamir Gjergj, është mjek endokrinolog, ndërkohë do të kaloj një hapësirë publicitare për të vazhduar me pjesën e 3 të emisionit. Te Historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Jemi në pjesën e fundit të emisionit, do të kem tani një lidhje me Besart Ataçin, prej kohësh ka marrë nismën e këshillimit online me një grup psikologësh që kemi patur dhe herë të tjera në emisionin tonë. Besart, përshëndes. Përshëndetje, mirë se u gjej. Si ka ecur këshillimi psikologjik gjatë këtyre kohëve, ne kemi folur për këshillimin psikologjik në total, më pas për mjekët, por tani si po ecën në këto kohë? Sigurisht që nisma vazhdon të ofrohet ky shërbim online dhe madje vazhdojmë ta hapim për sa I përket dhe gamës së kërkesave, pra jo vetëm për atë që ishte pjesa më e rëndësishme e efekteve të izolimit fillestar, tashmë po mbështesim më shumë prindërit dhe fëmijët për atë që është menaxhimi I rutinës. Pra kjo rutinë totalisht e re që fillimisht u dukte sigurisht e përcaktuar për një periudhë shumë të shkurtër, por tani tashmë kemi një periudhë të konsiderueshme kohe dhe ka sjellë në sipërfaqe dhe vështirësi të reja në menaxhimin prindër fëmijë, por edhe për sa I përket çifteve. Qartë, unë do të ndalem pak tek prindër fëmijë për do të flasim për një temë që është e nxehtë dhe karantina ndoshta e ka thelluar apo më saktë e ka nxjerrë në pa. Është rreziku I online-it për fëmijët. Prindrit kanë gjithmonë kujdes, përpiqen, janë ato tentativat për të pasur ato parent lock që quhet, apo kujdesi I prindit për të kontrolluar se me çfarë faqesh bien kontakt fëmia, por sidomos në këtë periudhë karantine, ke patur raste të kësaj natyre?
Atëherë, unë duhet të theksoj një aspekt që është e vërtet që prindërit kujdesen në këtë drejtim, janë shumë të kujdesshëm. Por, kujdesja ndodh ndonjëherë pikërisht me ato aplikacione ose me parental control nëpërmjet kompjuterit, për ato të kleçkat, le të themi virtuale, në një mënyrë që fëmijët mos kenë akses ndoshta ndonjë faqe që nuk është për moshën e tyre. Por ajo që shpesh herë mungon është komunikimi drejt për drejt i fëmijëve pikërisht për këto tema. Unë dua të flas për një aspekt që i përket pikërisht kësaj periudhe, sepse në këtë periudhë më shumë se kur më parë, fëmijët janë më shpesh online, janë online për sa i përket mësimit online, për sa i përket komunikimit me miqtë e tyre, për sa i përket komunikimit me mësuesit, por një pjesë tjetër të kohës, ato e kalojnë në rrjetet sociale apo në aplikacione të shumë llojshme, siç është një nga i fundit që sidomos në gjatë karantinës është bërë shumë i famshëm në TikTok etj. Bëjmë pa kujdes në këtë drejtim, sepse pikërisht në këtë moment, izolimi në këtë moment ku duket sikur gjithçka është akoma jo e qartë dhe ne nuk dimë se si të menaxhojmë të tashmen, por do të mendojmë edhe për të ardhmen, ato që ne i quajmë groomer ose më mirë individët që kanë një moshë të rritur, pra jo të mitur, por janë të rritur, dhe që i quajmë grabitçarët online, ato që me mekanizmat e tyre manipuluese, në përditshmërinë e tyre janë në kërkim të atyre profileve, atyre fëmijëve që rrinë online, rrinë për kohë të gjata online. E kuptoj. Çfarë fshihet mbas këtij mekanizmi? Tham që kemi të bëjmë me një të rritur dhe me një të mitur, dhe kjo është dinamika më alarmante që duhet na zgjojë alarmin. Sepse mbas disa profileve, që ky është një nga aspektet që neve duhet ja shpjegojmë, dhe nëse nuk ja shpjegojmë ne si prindër fëmijëve, shumë e vështirë që ato vetë ta kuptojnë. Për vetë se ta përjetojnë një ngjarje të tillë. Pra ajo që ne duhet i themi fëmijëve tonë, në momentin që ne i japim një kompjuter, në momentin që ne i japim një smartphone, është që mund të ndodhë që profile që duket sikur janë të mitur, pra një i mitur që të kërkon miqësi, një i mitur që një bashkëmoshatar, po mundohet të krijojë një marrëdhënie miqësore, jo gjithmonë mbas atij profili është një mitur dhe një bashkëmoshatar. Shpesh herë mund të jenë të rritur, të cilët hiqen sikur janë të mitur. Dhe këtë element ne duhet bëjmë shumë kujdes, sepse ka disa shenja alarmi që neve duhet na bëjnë të krijojmë, le të themi, pak sa alarm dhe tek vetja jonë për sa i përket të miturve. Sepse nëse një i mitur izolohet, pra do të thotë që fizikisht merr telefonin dhe mbyllet në një dhomë, mbyll dhomën me çelës, ose shkon në banjo dhe mbyll banjo me çelës, ose gjithmonë rrin atë që është alarmi se mos dikush futet në dhomë ose dikush ka është rreth e përqarë këtij. Ky mund të jetë një nga ato alarmet që jo domosdoshmërisht do të thotë që po komunikon me një pedofil në këtë drejtim, po gjithsesi ka diçka që nuk shkon. Ka diçka që nuk shkon. Ka një komunikim ku ai ndoshta ndjen trysni, ndjen frikë dhe nuk di si ta menaxhojë. E kuptoj. Bëjmë kujdes te ky aspekt. Por bëjmë dhe kujdes për një element tjetër. Ka disa persona, pikërisht ato që quhen grabitçarët online, që mundet të krijojnë, le të themi, një marrëdhënie shoqërore me të miturin, për shumë kombadje edhe për javë, ndoshta nuk i kërkojnë, le të themi, informacione sa për foto apo video intime etj, sepse krijojnë këtë marrëdhënie preferenciale, një marrëdhënie ku shpeshherë dëgjojmë prekupacionet apo vështirësitë. Krijohet një lloj besimi. E gjitha kjo për të arritur pastaj në një moment specifik ku i kërkohet të miturit një takim, qoftë ai mjakullore jashtë, ose shkojmë loze në video game, ose një aktivitet së bashku, dhe është mënyra, pra është gratka konkrete se si një marrëdhënie virtuale pastaj kalon në një akt real dhe konkret. E kuptoj. Megjithatë, jemi në situatën e karantinës, edhe takimet natyrisht që nuk mund të ndodhin dhe është një problem shumë. Por mund të fillojnë njohje tani,
dhe të krijojnë premisat për një të ardhme. Pse flas me tona alarmante? Sepse është vënë re sidomos nga policia postale në shumë shtete europiane, por dhe në Amerikë, sepse numrat dhe kërkesat dhe denoncimet janë rritur në këtë periudhë. Prandaj po flas me këto tona alarmuese, sepse ne jemi mësuar gjithmonë që e keqja është gjithmonë jashtë shtëpisë tonë dhe larg shtëpisë tonë. Por, fatkeqësisht, në momentin që një imitur është i ekspozuar në një botë, sepse ajo është një botë virtuale ne humbim kontrollin. Dhe e vetmja mënyrë që neve kemi për ta mbrojtur fëmin tonë është i flasim për gjitha këto dinamikat. Ti kërkojmë fëmijës që mos të përdori një gjuhë vulgare në internet, sepse shpesh herë kjo është një mënyrë dhe një mekanizëm filtrimi se si të rriturit kërkojnë. Çfarë duhet të bëjë një prind që shikon që fëmia i ka këto shenja? Pra, merr iPadin, mbyllet në dhomë, bëhet agresiv apo nervoz kur ti do që ta shikosh se me kë komunikon. Pra këto janë disa shenja që çdo prind me fëmijë adoleshent mund t'i ketë. Si duhet të reagojë prindi? Okej, një bëjmë hap mbrapa. Për sa i përket mjeteve teknologjike, është mirë që të jetë një lloj kontrate mes prindit dhe fëmijës. Pra, prindi duhet t'ia bëjë të qartë të fëmijës që në momentin që ai i jep aksesin në një kompjuteri, passwordin duhet ta di prindi. Në momentin që ai i dhuron një smartphone, prindi duhet ketë lirinë të bëj kontrolle, por kjo nuk duhet bëhet në mënyrë të fshehur, duhet bërë në mënyrë të drejtë për drejtë. Nëse një prind shikon të gjitha këto shenja, duhet të ndaloj dhe të flas dhe të komunikoj me fëmijën, për të kuptuar cila është natyra e kësaj sjellje, çfarë fshihet mbas këtyre frikrave ose mbas gjithë kësaj izolimi. Dhe nëse është e nevojshme pastaj në një fazë të dytë, të krijohet edhe mundësia për një denoncim në këtë drejtim, por të krijohet japë mundësinë fëmijës që të shprehë dhe të flasë në këtë drejtim. Dakor, por kam parasysh një marrëdhënie ku besimi i fëmijës të prindit nuk duhet çeduar, sepse nëse një adoleshent apo një fëmijë dhe i mitur, më i vogël se adoleshent, e thyen besimin tek prindi, ti mund të fitosh vërtet një situatë që denoncon dikë, por ti ke humbur besimin e fëmijës tënd. Sa kujdes duhet kemi këtu që të ndërtojmë ura, mos të prishim ura? Atëherë, sigurisht që gjithçka që ka të bëjë me komunikimin paraprak. Çfarë do të thotë kjo? Një fëmijë, bëjmë pak kujdes sepse jo të gjithë fëmijët bin pre. Jo, patjetër, po e çojmë në ekstrem nga meraku që kemi si prindër ne, po i kemi shumë të mirë fëmijët, kështu që çdo adoleshent na sheh i besojmë, i duam, po. Bëjmë pak kujdes, sepse fëmijët që nuk kanë shumë shoqëri në ambientet shkollore ose të jashtme, fëmijët që janë izoluar, fëmijët që kanë tendencën të jenë introvers, mos të shprehen, janë pikërisht këto fëmijët që bin pre e këtyre personave të cilët hiqen si shok të afër të dashur etj. Dhe fjala grooming do të thotë është një mënyrë për kujdesje, pra kujdesen për këta fëmijë. Që do të thotë është një prind që në këtë moment është distant, pra është larg afërsisë për kujdesjes komunikimit me këtë fëmijë. Në momentin që ne marrim detyrën dhe të drejtën që t'i japim një smartphone në fëmijë, një 11 vjeçari, një 12 vjeçari, unë si prind duhet paraprakisht të di cilat janë rrezikshmëritë. Duhet ta kem mund të qartë këtë koncept dhe t'ja transmetoj, t'ja komunikoj fëmijës tim. Sepse është e vetmja mënyrë, sepse fëmijët do kërkojnë gjithçka që ato në botën reale nuk arrin të shpjegojnë, nëse duan të kenë informacion, ato do ta kërkojnë në botën virtuale. Dhe një prind i cili qaset me fëmijën në një formë të hapur, dhe jo me atë idenë që e mëson në shkollë, e bën në shkollë këtë temë dhe unë ja delegoj mos të merrem, e kuptoj. Okej, sigurisht që vendos një mbrojtje të këtij fëmijë, vendos një filtr për sa i përket botës virtuale. Bëjmë kujdes sepse asnjë prind nuk do lejonte që një fëmijë në orën 11 të natës të ishte i vetëm në rrugët e Tiranës apo çdo vend në Shqipëri, por lejon që të jetë vetëm në botën virtuale. Besarta është rrezikshmëria është virtuale. E vërtet, edhe është një temë kaq e gjerë sa që ne do ta trajtojmë edhe herë të tjera, ndoshta në një situatë, ndoshta në studio për ta konkretizuar. Unë falenderoj shumë që ishe me ne sot dhe na solle në vëmendje të gjithë atyre prindërve që mendojnë që e kanë mbledhur mendje se janë karantinë bashkë me fëmijët e tyre, të kenë kujdes, të kontrollojnë pa thyer besimin e fëmijëve të tyre rreth par, por të kontrollojnë sepse rreziku është tek porta. Predatorët apo ata gjuetarët, grabitqarët që ti thua janë gjithmonë aty, janë rrjete pedofilie. Po, konkret. Po. Mësojini fëmijët që mos të publikojnë, pra mos t'i japin, mos t'i dërgojnë në mënyrë private fotografi, adresë shtëpie, video ku ato mund të njihen.
Sepse kjo është një rrezik shumë i lartë, pra mësojnë një fëmijë që mos t'i shpërndajnë këto aspekte shumë private. Edhe sepse është dhe rrezikshmëria e materialit pedopornografi. Absolutisht, kjo është ndaluar. Dhe rrezikshmëria e njollës digjitale që mbetet gjatë gjithë kohës. Këto fëmijë do rriten, nëse do bëhen të rritur, ndoshta do kërkojnë një punë dhe nëse gjinden pikërisht këto video, këto foto online, mund të jetë një aspekt shumë pengues në një tarë. Besarta, të falenderoj shumë për gjithë bisedën që bëm bashkë. Falenderit dhe njerë, isha me Besarta Taçi, psikologe. Kemi mbritur kështu në mbyllje të emisionit, mirupafshim në emisionet tjera. Ajo krye në një forcë shkatruese për veten e tij dhe për neve. Nuk rrethej dot dëshpërimin. Ishte ndryshe nga të tjerat. Dhuna vazhdonte psikologjike, fizike, dhimbja më e madhe që mund të prek një familje.